Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Sa po pam disa pamje të Shkodrës. Po. Do qëndrojmë prap në Shkodër. Apse Altin Gjoni është në Shkodra? 100% Shkodran. Normal. Altin, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, Nadja, mirë, mirë se gjej. Mirë se vini ju prova. Mirë se gardi dashur, mirë se gardi. E prezantuam pak më përpara dhe kur po flisnim dje, isha kurioze për të mësuar sa më shumë rreth ti, sepse daljet pothuajse si ka fare qefa. E, me zore kemi mushmirin, po. A, të na tregoj sot për rrugtimin e ti në guzhinë, se si është të bësh pjata kaq të bukura me zetare, dhe se si është të shërbesh vipave më të mëdhenjtë të Italisë. Personaliteteve, kjo fjala VIP është pak... është pak VIP e përdorin në e përshqipë. Ka kapsuar një lloj inflacioni në Shqipëri, domethënë. Po, personaliteteve italiane. Megjithatë, ka 28 vjet Altini që është shef kuzhine. Është larguar 17 vjet. Dhe kur thua emrin e tij në këtë botën e kuzhinës, flet për një personalitet madh, domethënë të kësaj bote. Duhet ta pranojmë. Unë e njoh nga të tjerë gjëra. Nuk e kam provuar akoma, po. Aha. Mund të shkosh patjetër. Ndodhesh në Rom, apo jo? Po, jetoj, punoj në Rom, si që thot, ka vrat 28 vitesh në Rom, Itali, eksperiencë dhe buzën kanë qunë në shumë vendet, por aktualisht ka rreth 25 vjetë, 24 vjetë që jetoj edhe për në Rom. Sa vjetë kjo shkullë në Itali, Altino? Adolescent, 16 vjetë, po e mu 17, po më. Dhe ma merë mendja që nuk ka qenë fort e letë që në fillim, apo ja? Jo, absolutisht, fillimet e si gjithmonë, dhe vazhdan, janë që tepër të shtira, ambientimi, ma ne që do mos kur klasin, ma ne edhe profesorin me guzhinë të pas për asysh, që vinim pa një botë këtë tjetër, nga disa një kulturë tjetër edhe kulinare, për po pas për asmi që dhe gjeluzin që italian kanë të kushina, dhe isha që e kanë, të me kanë shumë një arkaik të kja gjopë, për këtë shumë e mund me pas që janë vrau parë, dhe mi më për një për malë, për jo gjithë që. Shiko, dhe gjithë shefat që ne kemi intervistuar, ose pëthuaj se gjithë e kanë nisur nga procesi më elementar, ta shi kjo është legend apo është e vërtet? Më vërtet. Që në fillim fare, shkon tek larja i pjatave dhe të quajnë dimës guzhinjerë. Se dimon guzhinjerën që të ketë pjatat lara. No. Si është historia jote e fillimit? Ashtë e vërtet. Edhe unë i përkas këti rangut, edhe kësaj rrugët, këtë proces. Kjo sepse, është filosoferat e aspektin personal, ishte impakti parë këtë, më fanë. Por me rrugtimin tëmë, që të sakë më të bëj një shokat backgroundin tëmë, ashtë edhe një proces, dhe më thonë, i të mosdoshën, se që të njëtë me punën e vërtet, me realitetin e fështirë që kushinat kanë, pra me proceset, për kushinat kanë shumë proceset e brana, nuk ashtë vetëm fund i pjasaj që ne demonstrojmë, por një për gjitha proceset, dhe që të kesh një formim komplet, pra dytjet, aplikosh se zbën edhe këtë mundin, edhe këtë djerësin e vërtet, dhe dhënë që ti të të njëmanë që ti është përpare. Për përpane edhe përmimi, ka shumë aspektet tjera, por kja është, më thënë, e dëmëzdojshme, edhe diçka që unë e këshilloj edhe sëtë, më thënë, shumë personelit tem, më thënë, që i vendë në shumë pozicion që të kuptojnë, edhe fështirësti që të fillojnë nga produkti zero, që të arrimë anë me përfundin një faqe. Pas një të kjo aspekte, ti nuk je kompletu më që si shduat. Më pas, ndoqin ndë një shkoll gatimi, apo kurse si ndodhi që u bëre kjo shefi kaq i kërkuar sa jeso? Se thua që s'ke pas qef me qenë shef në fillim. Ke pas planet tjera? Në his fare. Atëherë, ja, atëherë të themë një diçkaon, që unë kisha një si të me përvesoj një kolpo t'i furmi, në momentin që në nëlla në mjetë dhe gëzhinës, pa i fjallë për në fillimet këtë fillimet e mija, ishte një diqa shumë e bukur për mua, dhe venote që të peci shumë për para me sëtë këtë mundësitë me këtë profesion. Formimi jemi më në i vazhdan me kurste
të caktume, më thonë që në shkohat e Guzhin Stadion, e Toal, këto në Itali, në Cigash Bosk, Kolos, e Kast Alimenti, në Bresha, e të jetë, më thonë, kurse pra profesionale për produktet të caktume. Kjo ishte, më me, unë kam adisha shumë visherale në Guzhin, sepse në familjen teme është gatu gjithmonë, në shimi nga ka një ose tavolina dhe më thonë, kushtëve në rëthanave, jo si ata aktualet, pra ka gjithmonë një vëmenje veçan për tavolinën, kur rëtë saj dhe më thonë e kena gjithë gjithmonë vetë vetë në familjet e mëlaja, pra edhe tja është një bërtham që unë e kam pasë gjithmonë brenda meje dhe kam që përpara. Unë po të mundohem të dëgjoj me shumë vëmendje, por më hikën kur shoh pjatat. Domethënë po është një nga bisedat më torturuese që kam bërë në jetë, domethënë. Po ti kishe ngrënë gjes, kështu që do ta mbash. Jo, ngrënë gjes. Jo, domethënë. Pam gati 20 pjata rreth 9000 euro pjata. Domethënë këtë zgjedh nga pastat, nga risotot, nga krudot, domethënë është. Tash ka diçka. Pse i bëni kaq të bukura o shef? Ose domethënë duket të fusësh pirunin tek ato vepra arti, është njësoj sikur të shkosh te Gjokonda ta qerrosh, ta fusësh pirunin sy. Ose Davidi, do më thënë... Nuk e di. Po pse i bëni kaq të bukur, shef? Na leni, do më thënë, të shef... Unë për shumë nuk e ha dot atë. Du të shof, ta bëj foto, ta vejmë korniz. Qëfar thua, më burë? Kushe di qa është ajo? Kushe janë ata manjak që i duan kaq të bukur? Kjo pasta me bathë dhe me pancet është? Fave e pancet? Manjakizmi, pa parë në të ka praza jo të bukur, manjakizmi lini helë në rrë parte dhe të vetë, në Jo, ti the që ne që në fillim fare kemi pas, jo, të vetëm, ka që shumë rëndësishme. Kënë shpidë, me siguri. Po jo vetëm përmbaj. Edhe unë kam të rëndësishme ushqimin, po Ardele me tartuf. Kam përmbajtjen, kurse forma, më dhe thënë, nuk e di. Do të heqim mëndje nga këto pjata. Nuk e heqë dot, me. Do të heqim, shef, të kujtohet restoranti parë ku ti punove? Absolutisht. Restoranti parë, pa ishë si e dëshuria parë, që të sarot. Filimit e mija, përken në Sicili. Në Sicili, ku përnojë në restorante, absolutisht në restorante peshkot, ku aty ku në faktikisht kam një pasion të thavë, të kësum, të guzhina pra detit. Sicilia u pranë një babat, një qka absolute, një përsej për këtë produkteve të detit, edhe unë aty të babat qeta atë hapsinën teme, më me, kur jam së përstu në Romë, kam, sepse Italia ka diçka që nuk e kështë një këshin italiane, në tërsi, është një këshin rajonale, kja është një pasoni, po, kjo është e dynët që ka në fatin që ta kjenë, pra, në shtë rajon ka komplet diçka tjetër, më të së përstu është, një fëtanë shumë pak kilometra, në gjenë në realitet e këtë tjera. Pra, së përstimi në disa rajone, kërë një bagaj shumë të malë, dhe më dhënë që unë kam edhe Altin, për para. Në bastë të dhjeve dhe përvojës, ti kryon pjata? Por në, përë? Në bastë të dhjes dhe përvojës që ke, ti kryon vetë pjata dhe tuja? Absolutisht, me dhënë gjithmonë, një shpërmëzimi ashtë të me dhënë një rrugës, por absolutisht që dora punit, metet e autorit diskutohet. Pra, janë shumë replikime, pra janë jashtë zëgurisht shumë pjata që unë krijoj, dhe më thonë, dhe dhe atë firmen të emën. Tani, njeri u, dhe më thonë, ti ke ikë shumë i ri nga Shqipnia, ke ikë 17-18 vjeqë, dhe më thonë, i bi që të paktën në kulinari, kujtesa jote tjetë e mirë, por gjithsesi ti ke ndru mënyrën e gatimit, mënyrën e shërbimit, e i bje të kesh ndru dhe shien. Por, a mban mënd gjëra ose pjatat Shqipnis që i të rejsh me veta aty ku jetë, më dhe në cilat mendon që jo vetëm mund të rikryohen, për të bëjnë edhe të goditjen e atit që klientit, dhe më të po themi. Të është i përsej për këtë kësaj, dhe isha të përsej për këse diçka, sepse në bajtë është i një
një përmjallet të staj, që guzhina është memorje, është memorje që nuk e harën, e që thajtë, më thonë, mund të kundërshtoj në së malejen, po, po, sepse pa dyshim. E kam gjithmonë me vetjet e unat bagosh. Më në edhe për vetë faktin që unë këtë jetë e me print, në anë e me është guzhinjera mua më regullu shumë bëhë. Ja pas kam fut kodun, ti e hake si shkodron edhe atje. Tërsi, ale... Do më dhe ti nuk shpëtoket anë i më pranver nga ja prakët, e kuptoha. Edhe nga tava e krapë. Krapë aty ndoshta zjenë, për e bëjmë i levrek. Një gjatë, tava krapë, që pitajme, nuk më kanë këpër një alët, këta e guzhinë e shkodronë, në më kanë, në ka mëllësinat, e ta... Në anë e më është një kuzhinje e përkryme, prapë. Pile pasioni e më vjen nga aja, është një gjilë, më thanë, umbilikale, si që qëtë. Kamë këtë fatu, më nëj, është edhe kja tjetra që është binja e me plotë, më thanë që është edhe përti të më që kuzhina është memorje. Pra, ne e perceptojmë shien, qyshtë të jemi në... Barbe nënës. Në placen, pra. Që nuk, është diçka që nuk harrohet, ja vetëm repertorie, edhe ata shije, unë i kam, pavarësisht edhe nga, që unë këthejmë shpesh Shqipëni, për vitë gjitha, për këshime, për të thashtë edhe i kam fatin që nana jeme, dhe të unë absolutisht Shqipë, edhe është nga ata nana që i ndërmendi parë që vesh Nadia është për pasë. Po, pra, po, që i ka si nana ime, fiks, to. Tani, pytja është, me që jemi këshu si të adoptum Shkodër, si program, si personalitete, si individe, këshu me rrallë. Pak. Kanin, unë nuk njo Shkodron, përfshi këtu dhe vetën time. Një Shkodron? Jo. Por, i adoptuar. I adoptuar që mos ketë qef ëmbëlsinat. Për shembull, me kolegun, ne ishmangim vizitat në përëmbëltore, sepse ëmbëlsinat janë... Gatuante, por më shumë mishtet të këpjatat mesdhetare. Ëmbëlsira pa shumë pak, por që dominonin frutat. Si e ke raportin me ëmbëlsinat? Atje, unë jam i fije, më dhamë kontradiktor në njësa gjana. Për shumë, ëmbëlsinat, alërojt i bëjt, por nuk është i përfrejt i vapër. Ose, edhe peshë, në kam një pasion jashtë zëgonisht malë, për trajtimin e produkt, por jam më shumë i shmranë, së është diçka që ndryshon aja që... Jetoga në një lojë kontradite. Po, prapo. Po, është diçka që... Diçka kështë kënë, ëmbëlsinat e preferoj t'i baj, sepse ëmbëlsinat ka diçka, është aja pamja, si që cekën fillim që ka atë pamja që du t'jetë mahnitë, që në thirë, se direkt në shikën parë, kështë për njëta, me ëmbëlsinat kam një pasën t'ilë, se kja është pashtë edhe shumë tërhekë që në më nëmanë për klientat një mëllëcine e bukur, si që të dhe veti, që tërhekë është aspekti që është fundamental. Tani, me sa po kuptoj, politikanëve të Italisë ja paske vjedhur zemrën me peshk. Në pjatat të peshku. Sepse ke punuar për disa vite në dhomën e senatit italian dhe ke qënë si shefi i preferuar i kuzhinës e parlamentarëve. Thuhet që aji restorant është jashtë zakonshëm. Ma ka pastoni Josefina Topallit. Ashtu? Po, po, po. Ka punu dhe Josefina? Rëtë viteve 2012-2012 një eksperiencë. Kështë shumë mikë... Po, Alti? Një eksperiencë në lomën e senarit e të deputetve këtu në Romë, ku kishën ekskluzive në një kateringu që përgatit që për për politikën dhe sekohet, dhe më thënë edhe. Në rastit, kanë kënë nga matë nërishën, dhe thënë, me shumë figura, me cilë, pajme në atë ko, Gjorgja Melon, që ishte në fillimet e politike të saja, ku ishte pjesë e të rëskoni majme me një të tyrë për ministeri të një special të tjilë. Kër e makë e menti Gjorgja Melonin, e mbanë mënd 95-ën. Kërëllë një 2-3 receta që ishte përkojnë ishte shumë interesume, nuk e di, po e përkojnë ishte shumë interesume dhe pjata, pa ma shumë të tradicionalë. Këtu të ndalemi pak tani, Mosval, Gjorgja, ndjek akoma ato menun. Romane tipike, jo? Edhe është kasht në formë?
Me siguri, me siguri, po për kohën më e mend që ishte shumë të hegur, mas për shumë më e mend një pjallë që e përpërdojshëm parmigjanë dhe i melanzane, që në bashkë pak modifikume, dhe më thoni, fije më të letë, ku i kalohë edhe recetën. Më në shumë tjerë më e mend për kohën në biturë shka. Prit i minut, Altino, një minut, një minut. Si e modifikon ti këtë parmigjanën e... Imam Bajaldin. Jo, nuk është Imam Bajaldin. Më çaj bën më të lehtë. Bravo, të e më lajt, dhe më thonë që evitohet fërgesa me një kalim në furë, për shumë. Evitohen... Shumë salca, mund të ketë një sofrido basë, që mund të evitohen për me kërju i fje më të lehtë. Dhe por, kërësisht e fërgesa, evitohen fërgesa me një kalim në furë, që tjetë ma të zhëtër marrë, ma pas kriminojme të bojrat e... O është pjatë të pikë në Itali. Dhe më thënë, parmigjana di melanzana është pikë. Okej, një recet po thuaj se e zbuluam. Tani jemi kurioze për dy tjera. Tani si romane e jo, dhe më thënë, cilat janë pjatët e pastës si kishtë e qeftë, dhe më thënë se... Ka qaj, pete... Si romane klasike, diskutohet... Karbonara. Karbonara. Nuk janë lajt. Skort lajt, po. Lajt, lajt, ajo. Kotë me të pytë, me që jemi të kjo guzhina tradicionale, a e ke pa në njerë si e bëjnë karbonarën Amerikanët? Karbonarën Amerikanë është ka të absolutit e vetë vera, me gjithë të Amerikanët kanë të kërimin e kësaj pjate, e ka në ta, të mëma. Merita është e tyre, sepse është ka të bëjnë luftë të dytë botërore. Produktet ishë në tyre, pastaj e sajoj një italian, sepse... Gjëzhina është një DNA, dhe me thonë, që të qënë në basë ingredienteve të qënë në burim. Në basë ingredienteve kalohet, dhe me thonë, që Amerikanë, dhe me thonë, ushtri amerikane kishën dotacion këta loj përbashit që kryu karbonara. Pa në italian diskutohet me atë fantazin estrën e tyne, kryunën, recetën. Pa në amerikanë sa të kësaj të gjithë përdojnë ata përbashit e tyne që bëhet një bombja, një pjatër. Të ikim të pim një kafe ose të ham diçka në The Royal Art Cafe në Rom. Po që nga bone tani. Altin. Pani. Do nga të regosh pak eksperiencën të ndë këtu, ose? Në Royal Art Cafe, për balë me Koloseumin. Tani, si i keni gjepat, mundeni që të shkojmë? Jo, këtë ne për balë. Dela është e lartë. A ka ujë pa gasë, sa di? Jo, puna është a gjemë vëndë, po për këtë... Shef, sa vite punove këtu? Në këtë eksperiencë, Art Cafe që po përmendit, kam pas një eksperiencë rreth 3 vite, një lokal shumë inë në Romë, ku klientela ishte nivellet, përgjistrit edhe përgjesat ishin poshtet e tila. Eksperiencë bukur, plot impenjim, edhe me gratifikacionet, më lajë për mu. Tani, kur do fejo është? Kam kry punë. Nuk ka mundësi. Një gushë njërë të njërë në këllem fort gjatë në shakullim. E këpto, e këpto. I baba i dy djemëve, apo jo? Urna? Baba i dy djemëve. A, po, po, i dy që una, dy djemë. I pashme. Nikolo dhe Leonardo, dy djemë. Po, ndërko, sot nuk të pyetëm ku punon, kush ka privilegjin të përvoj pjatat e tua? Aktualisht, unë jam përgjegjës të një strukturë italiana fitness të në Romë në qenër, në cilat janë tre struktura, përkise, edhe unë aktualisht kuroj aspektin kulinar për këta struktura. E lillën paka shumë me botën fitness, në më fanë, pak më djetike, por jo vetëm, më fanë, përsa e janë restorante që janë të orientuar për klientelën e jashtme. Pra, të në Romë, Italiana Fitness Center, janë të sekurën që janë, që unë merë me menut, me hartimin e menuve, me pregatitja, me stafet e me.
Shef, pash një tort, po, pash një tort shumë të bukur, që në fakt po mendoj t'ja bëj dhurat kolegu tim Demit. Ja, pra, një tort që kishte ngjyra të kuq zi në formë zemre. Kjo është një torta më e bukur që kam parë dhe mos gënje që ju nuk bëni një ëmbëlsira. Do më thënë, Altin, ta kishe thënë që në fillim që jemi Milanin, se unë me thënë drejtën do të kisha pajë qikë ndryshe. Po pra, po, Leao, dje, shumë i shkëpjeu. Po të qidhje ka. A është e vërtet që bëm tifo për Milanin me mes të Romës. Milanin dhe ha dru nga Roma. Po e më po është. Është ndeshja këthimit, A jemi me Milanin, Altin? Ta ka i ke intervista pak si keq, sa të më thonë që po... Jo, s'ka problem. Jo, edhe intervistusi dhe një nga... Ajo, kolegë, është bluza e flamurtarit. Jo, jo. Njifen si ultras të flamurtarit. Kuore Rossonero. Pjama Kuore Rossonero. Po, pra, po, pra, po. Dhe, Altin, në ndeshën e këthimit, unë kam bindje që në fitojnë. Ne do të akthejmë rezultatin. Po, po, po. Në gjithë në ndeshën e këthimit, kina... Shancët i kena duaj, mas... Po, mërë po, po, mërë po. Në Shqipëri, vini shpesh, a do kemi fatin të provojmë një pjatë tuajën? Me që edhe i martu me vajzën më bukur të Tiranës. Të Tiranës. Më e bukra. Fërkes nuk duam, duam një pjatë tjetë. Një pjatë të personifikon ty, që kur të hamë, themi që është bërë nga Shef Altini. Edhe të tërë do hakemi një karelatë. Një recetë që mi identifikon mu? Po. Atërë, si që thash, unë gjej vetin ma shumë të pjatët e detit edhe rëqetet e mija dhe më vanë që janë po të tëmë kërjeset e mija të rëqetetve mund t'jo fraj në basë peshkut disa, jo vetëm një ku nga t'i pasët e primit pjatët e dyta po ashtu gjej vedin të pastat, një makaron me fruta dedit, ose një pjatë që unë kam qef shumë, që unë edhe e modifikoj sahe që e pa nukon vedi, që ka nga e e, për ditë mund është Nero di Sepia, me të zezën e Sepive, ku është një pjatë që më përqen shumë, që ka trajtaj, edhe gjithë mundu, e rekrija që të... Nuk bënë dy herë tjetën në formë. Po, pra, tani, sa vjetë kishe i martu, më the? I martuar. Sa vjetë Itali? I martuar. Sa vjetë i martuar? A, i martu më kam 8 vjetë. 8 vjetë, e mi që kemë fillim më ti, pra da që kemë këshu në gjithë. Në bërësira gatuar, më thoi. Pra ndaj është... Të pintuaj, qëfar gatuat më shumë? Jo, s'ka rëndësi, dhe më thënë 8 vjetë në burg është, për moment. Jo, jo. Po ka dhe 30 vjetë, ka... Sa u bërët i kolegë? Njështë gjashtë. Njështë gjashtë. Gjashtë. Oke, kuptoha. Me gjithë martesa të frimzon, apo jo, për të bërë gatime e tja tja, sepse është emocion, apo jo? Po, me cilën pjatë ja ke rëmbyer zemrën? Gruas. Bashortes. Me lavastoviljen. Kja është dhe petë, po në do më vanë, aja këna sjetë që kam dërshë janë gatime për fëmijët e mi. Fëmijët e mi janë kritikë në matë muajtë të mi, dhe më fanë, ta këna sjetë jeme është... Kurëm nga tuj për ta. Për shumë, dita po shenjë për mu, fillon me këtë njësi që të ti... Që të bërë që ta të njështë. Ata të shenjë që ta kanë, për ma ta që në kërkoj që ti... Që ti afrej, ofër pjata... Një gati me pas kemi njësoj, ama, kolegë. Edhe unë, edhe ti, ato, barbekyn, po. Po, barbekyn, po. Po, vetëm për varë, dhe më thëmë. E aloroj, po, gatimin barbekyn është... Pa e lorë e latëformë nga timit, por mënyrat private, për të akupën në shpime, miqme, me familjarme. Alo gjithmonja mënaj që vehem, dhe më para. Po, normalisht. Altin, të falenderojmë shumë për ndëryrjen, për gjithë shkaj që të regove, të urojmë shumë suksese në jetën tënde private, por edhe në jetën tënde profesionale, i paq me jetë fëmijët, familjen, e gjithë që adoje bardha e zemrës. Shumë falja nga shpia. Juroj suksese, edhe të vazhdoj që njego vazhdimisht në programin të i shumë të kërë. Falenderit, shumë të kërë. Falenderit, ishe nga qëti. Me gjitha të, po të më pysje, do ikim në Romë dhe do shkojmë për drek të Kaltini apo të nana Altinit. Ku do zitje? Nanën.
Se më hatë shumë, për pare sa me shku Altin. Pas Altin vënon, jo, për do një orë pasta. Jo, kushtë të jo, ti tani rrezikon që përfundimisht unë të largojmë nga emision. Nuk ka mundësi, domethënë, nuk mund ta thuash dot atë. Kjo është kategori. Kjo është sakrileg si sa po thënë. Kur kam qenë un shef, pjatat e mia. Pas pak do të kemi pas pak do të kemi Enionën dhe Kronin. Pas pak. Kroni është një djalë i vogël. Por që i thot Fabit që është si pjeshë. Mund ta tregojmë. Ndjesë, ndjesë se kemi një video ekskluzive nga është foto. Kam qenë un shef, po. Oh no. Po. Okej. Regjia, nëse mundet të Ha, është ai emisioni që jo gatuan, këtë tregon se gjithë gatuan. Kuzhinë, urdhoja dhe pjata, shikoj se bukur. Vetëm flok shoh, nuk shoh në pjatë kush e di. Pra, pra, kjo është arsyeja që këtë emision e mbyllën. Po. Por. Por, po, ku gjuam penaltin. Gjuam penaltin, kolegu. Gjuam penaltin, po. Ma, dhe këte e tregove. Po, kjo s'ka lidhe me gatimin. Ja, s'ka lidhe me gatimin, por... Ai që është si njesta pak me i bëshëm jam unë, afrojt që kam... Shiko... Komenti? Komenti është... është goli më i bukur... E kam parë. Ever. Kënaqësi që të kemi këtu tani. Në bas të fotos në plazh, morëm. Kalojmë te Kroni. Pas pak Kronin në studio. Çat ngushta.